Në ambientet e Federatës e Futbolit të Kosovës, këtë të enjtë është hedhur shorti për edicionin e ri 2022-2023 në Superligën e Kosovës në futbol. Ky edicion i cili starton prej 13 gushtit, përveç Llapit, Ballkanit, Dritës, Gjilanit, Prishtinës, Drenicës, Dugagjinit dhe Malisheves, janë bashkuar nga Liga e Parë Ferizaj e Trepça 89. Tani me 10 skuadra pjesëmarrëse në elitën e futbolit kosovar, kanë mësuar dhe kundërshtuar nga gjiroja e parë deri në të fundit. Kampionin e fuqi i Kosovës Ballkani e nis mbrojtjen e titullit përballë Malisheves në udhëtim. Nën kampioni Drita luan udhëtim tek skuadra e rikthyer në Superligë, Trepça 89. Ndërsa fituesi i Kupës Llapi luan udhëtim tek Drenica, ndërsa Prishtina luan udhëtim tek Dugagjini. E Gjilanin e gjiron e parë prej ekipit e rikthyer në elitë Ferizajn. Nga një koment për kundërshtarët e gjirës e parë patën dhe përfaqësuesi i klubit të Llapit, Muhamet Rexhepi, ai i Gjilanit Drilon Sulejmani dhe i Trepçës 89 Event Zeka. Po shorti realisht na kena mu përbol me gjitha skuadrat, nuk është i shorti ku, po në Drenicën menaj që letër nështë ta maj letë. Ne pa dushim që edhe si vjetë do të liftojmë për kup, për një arsye, sepse dëshirojmë të mërim tri herave, zi që të ja kup të jetë ne. Por, së një mështë titulli kampion, për qëfar arsye, sepse tash moj e më djetë në stadiumi Zahir Bajaziti, edhe vitin e kalun këna posë mjaft munges duke luan më dorë që shumë pak është luajtur ta patë. Kurse Zahir Bajaziti aty do t'i kallëzojmë cilësitë tona. Synimet e Gjilanit nuk kanë ndryshuar. Politika dhe objektivat e klubit vazhdojnë të jenë të njëjta si ato në edicionet e kaluara. Dalja në Evropë është njëra prej synimeve kryesore të klubit dhe nëse ne hapet mundësia të ta synojmë edhe titullin kampion. Do të thotë gjithçka varet nga rezultatet dhe vazhdimësia e kampionatit. Klubi vazhdon me përgatitjet dhe aranzhimet cilat i ka pasur deri më tani nuk ka ndryshuar asgjë, përveç pritet që ndryshohet menaxhmenti i klubit. Në klub nuk pritet që të ndryshojë asnjë gjë tjetër, vazhdojnë me gjithë futbollistët e njëjtë, pritet që të vinë disa përforcime dhe edicionin e ri e vazhdojnë me të njëjtat ambicie cilat i kena pasur edicionet e kaluara. Synimet tona janë përfundimin tabelën sa më lart se të mundemi në fund sezonës, po të shikojmë tash si do shkojë sezona. Po ashtu sot është hedhur dhe shorti i ligës së parë në grupet A dhe B. Garat në ligën e parë do të startojnë me 20 gusht. Orari ndeshjeve në ligën e parë grupi A janë Vllaznimi Drenasi, Onyx Trepça, Peronik Iliri Lindja, AN Istogu, Rauvec Iliria. Ndërkaq në grupin B në javën e parë takohen Arbëria Fush Kosova, Vushtria Flamurtari, Rami Sadiku Dykurriku, Vjosa Ulpiana e Vllaznia Kika.